să dur shumë të mua që arrit në kokë. Mendoj se po pajtosh. Jo, po po. Pajtona kanë me çollakun. Ço s'ka lirë, po pajtu. Po qëllimi i qeverisë në Beograd është vetëm ju tregu popullit vetë që po vetë edhe na smunët Prishtina me vendos kurrë. Pa marë parasysh që ajo prap ka me shku në favorin e Prishtinës ose qytetarëve të Veriut. Po, me rëndësi është që i tregon publik vetë që e pruna në Prishtinën në Bruxelles edhe detyru mu marë vesh për targa. Njejtë kanë mja bo, si për rrymën. E kjo mnishtë ju në që ka po natë e dërë neve. Se për shkuajnë të atatë? A me vendë së vranë, zdo të me shkua, po? Kumëre? Pëse me bërë tashtë? Kompromis. Se më po tash kompromis. Do të thonë se ke kima ke kriju anarshi. Do të thonë se ke një se më po kompromis. Po dhe, a është lishmëri, shko lishmëri deri në fund. Po, çfarë është specialitet modalitet atë? Po ka më arrit lishmërin. Ka më arrit. O shal, më sa kuptoj. Na nuk e kemi kuptuar. Do të thonë atë gjithë të shtesim lishmërin. Po çu shoh, ka më lishmëri. Çu shoh. Ku ti ke qenë fat që nëse e regjistron Kierrin me targa RKS ta djegën ose dush me punë jo këtu me lë. I ka se po kam gjithë kushtin. Ose familja ka pa vendin e punës. Fakt, një kushtrim për shusharrën me letër njoftima me rrymën kanë më arrit se këto nuk e lejon qeveria ku hipotezi sot më i serioz ka është pa tabela. A mund të mund të shihet nga ndërkombëtarët si a mund të shihet nga ndërkombëtarët si një lloj kompromisi që e bën Vučići? Ky kthimi i serbskës në kuvend. Se këta u kthyen, u betuan, ecën. Po të vesh merrit postë, po ka vesh për privilegje nga kushtet po kjo po ta kanë mundur të mos kthehen. O pastaj po, nëse nëse si ishin kthyer, e kishin humbur edhe ministrin, do e merrte dikush tjetër, po, po edhe nuk jam i sigurt që përmendën zoti Durisi se do të arrijën marrveshje për rikthimin. Unë sa i di kështu ligjet, momentin që jap Durisi ti sun kthehesh mati. A keni ndaj për marrveshje politike? Jo, jo, Durisi kur ti jap ti si person. A keni ndaj për marrveshje politike? Kur ti jap ti Durisi si person, mundet më ardh shoku jot, jo, po ti s'mund të marr. Po marrveshje politike te kalot. Jo, nuk e di që mundesh marr. Marrveshje politike janë bilitë, do të thonë ku merr me vesh i pati politikën në sistem. Po krimet falen me marrveshje politike. Ose marrveshja politike do të marrë bi edhe bi gjykatën kushtetuese. Për krimet që kanë ndonë në veri në kuadër të rezistencës tyne deri në 13-ën ka pasur edhe amnisti. Kështu që ka marrveshje politike, e bën një ligj,